dorë miq, mirë mbrëma. Jemi me misionin Demos. Një ndër ngjarjet që shënuan në fund shekullin e kaluar është lëvizja gjithpopullore ose ndryshe një reaksioni pajtimi gjashave i viteve 90-92. Janë shkruar monografi, kujtime, janë bërë dokumentar dhe është diskutuar mjaft. Disa thonë të vërtetën. Disa e shmangin atë. Dhe si gjithmonë ka vetëm një të vërtetë. Po kush ishin këta të rinjë të rinja që e nisin këta aksion historik dhe cilë është e vërteta këti aksioni? Kjo mbasja për një gjenerat dihet, sepse është një ndërzhvillimet me humane ndër ato vite, e që i ka pri besa shumë procese politike, historike dhe ushtarake. Me gjithat, dikush i doj këte, jo vepër, por këte krye vepër nacionale. Sonë të me mua është themeltarja këti aksioni, ishë burgosja politik Have Shala. Mirë se erdhe zonja Shala. Mirë se u qej. Sa ko për aksionit po fillojmë kështu me pjesën e parë të burgut, sa ko për aksionit të pajtimit gjashë të ju burgosit apo filluat aktivitetin tuaj politik? Në fakt, mendimin politik filluam ta krijojmë si të rinja që prej viteve 80 edhe të një, por ishim të ri, ishim fare të rinjë. Në vitin 1984, pastaj, ne u arrestuam me 19 tjetor në orën e 2 të mësimit, ka qene ejte orë e 2 të mësimit. Si gjimnaziste? Gjimnaziste, kemi pas astronomi, mbajmen si sot në orën e... Dhe ju ishit në vitin e 2 dhe në cilin gjimnaz? Në vitin e 4 ishte viti fundit, sa po filluam. Viti fundit? Viti fundit do tishte, por ne vesa e filluam. Dhe... U arrestuam pasi ne kishim shkruar një pamflet dhe kishim shpërndar në qindra ekzemplar në pej dhe magjer dhe ne ishim u arrestuam shumë ma vonë, dhe më thonë pasi ishte zbuluar se ne ishim ata që kemi shkruar dhe kemi... Ju ishi gjimnazist dhe flitet për një grupë vajza, cili ishte këj grupi vajza dhe kush i printe këti grupi vajza? Ne ishim kërësisht vajza dhe fillimisht ishim si gjithmonë, unë dhe mërvetja si gjithmonë saj përket dhe vërprimtarist. Po flet për mërvetja dresha? Mërvetja dresha e shoqja imja e shkollës mesme. Jemi njoftë shumë herët që në klasën e dytë, në vitin e dytë të shkollës mesme. Dhe pastaj shumë piktakime në jetë i kemi të veçanta me mërvetën. Dhe në pastaj u organizuam, fillimisht vajzat, më vonë u zgjerua grupi jonë edhe me dy shokë. Ishin shumë ma shumë, por ata që u arrestuam ishim 7 vajza dhe 2 djemë. Mirë po pjesmarës, aktivistë, dhe me thanë ishin dikun ne ka përcenim 26 veta ishim të aktivizuar, por aj grupi udhëheqësit, grupi që organizon dhe pastaj treshet që kanë qenë atë kohë të domosdoshme, do më thonë ishim grupi jonë, do më thonë ishte Mirvetja, isha unë, ishte Zyrafetja, ishte Hidajetja, ishte Zogja, ishte Safetja, ishte Eminja, ishte Roberti, ishte Avniu, ata që atë ditë u arrestua. Ju atë ditë të vitit 1984, nëse zgabaj 10-or ka qenë? 10-or, 19-10-or. U arrestuat 9 vetë? U arrestuat veç e veç, apo në grupë? Jemi arrestuar shumica, jemi arrestuar në mësim. Dhe më thonë në klasën time kanë qenë 3 veta. E di që kanë ardhë papritur është hapdera me kompë, jo në mënyrë normale, është shtyrë dira, më shapë një rëpësi të madhe, kanë hyrë 3-4 inspektor, kanë shikur, i kanë thonë mësusit tonë, i kanë thonë, ti asë një fjallë dhe asë një hapë, more vesh. Dhe profesori vërtetu u step, u shtangë, dhe ata shikuan një qastë, dhe unë kam gjene ullur afër derës të këndi, e di vetëm se nuk në kanë thonë ti dhe ti, por ishte dimër dhe kishim jakën e të vishura, se ishte ftoftë edhe në shkollë nuk ishte aqë në zetë, e di se vetëm në kanë kapër jakën nga mbrapa, dhe
thot popullor që si maca në thes, na kanë tërheq zvarë pasaj shkallëve. Të dhe thonë pa ju thirë e mërat, jo, dhe të me dinin ju njeni? Jo. Këtu ka një dilemë, ju kam dëgjuar dhe me parë duke diskutuar për këtë qeshtje dhe jo, po një ka egzistuar një listë, në base keni dilema sa nga jashtë, dhe më thonë nga hetuesia, ka mund tjetë dhe kjo listë nga mbrënda shkolle? Ju kam dëgjuar duke diskutuar diku si dilemë, që është troni? Ne kemi, ne jemi arrestuar sakt ata që kemi qenë në një mbledhje dhe kemi formuar grupin, e kemi formuar grupin, grupi ishte i formësuar me aktivitetet të ndryshme, po i dham një emër, është quajtur grupi ideali, dhe ne jemi arrestuar të gjithë ata që janë arrestuar, e kanë qenë në atë listë. Por, ka qenë edhe një listë tjetër prej shumë vetash, e cila është zënë tek Zyra Fetja, e kemi pas plan me kriju një arkiv tonin, unë di që... Grupi ideali. E grupit ideali, dhe në atë listë kanë qenë rreth 26 veta të regjistruara, njerëz simpatizant që ishin të gatshëm të bonin diçka, por na duheshte me një deskripcion, me kriju treshe, sepse ishte rrezik të arrestoheshin të gjithë, siç edhe do ka qenë atë rreziku. Për fatin e mirë, ndodhi ndonjëherë në katastrofa dhe mrekulli, Zyra Fetja thot gjatë hetimit që është një listë e havës, thot që nuk di, nuk ka qenë gjithçka shumë e rrept, dhe për fat mirë ajo e thot ato dhe ma sillin listën në qelin ku hapësirën ku merresha në pyetje. Dhe për fat mirë ata ishin vetëm emra të shkruar, djemve dhe të vajzave, bile Anton Gashin e kishin pas marr, Anton Berishën fal, ka qenë shoku i klasës, edhe ato e kishin pas pyet. Ndoshta pse kanë dyshuar, nuk jam e sigurt, nuk e kam takuar me Antonin, por unë i kam dhënë shpjegim që këto janë emrat që ju ka marrë njerëzve para për bukë, sepse unë kam banuar në Pej, në një podrum të Pejës, dimrit nuk ishte autobus për neve, dhe ju kam thënë që bukën e kam marrë për 2 ditë 3 prej shtëpisë, po për ditë të tjera është dash të kem bukë dhe jo rall ju kam marrë shokëve dhe shoqeve pak para për ta mbuluar javën e ashme. Dhe për çudi u dëgju një bërtim në tjetrën dhomë, në atë hapësirën ku ne merreshim pyetje se cili ishte në një dhomë të vetën, të ashtu quajtur të vetën. Dhe dikund u bë një kacafytje, nëse nuk gabohem, ka qenë Roberti në tjetrën dhomë, se kam dëgju zërin e ti, Robert? Robert Rasaj, ose e kanë gulfat, ose e kanë godit shumë, po e kam dëgju një zëtë të meshëm, edhe ka qenë mënyra se si ata neve fillimisht na kanë marrë pyetje me shumë zhurma, me shumë bërtimja, me gjumje, me fshtymje, me përplasje, si ku kanë dashur me kriju një psihoterror, një loj presioni që të dorëzohemi më lehtë, kanë përshtypjen, jo përshtypjen, po sigurisht edhe të burgosit tjere kanë projetuar të njëjtën gjë, dhe ajo bërtima që u bo, ajo piskama, ajo kacafytja, e të meshme e bëri këtë personin që e la ato listën me emra, të dalët, shkoj për ndoshta një minutë, dy, dhe unë e kam gris atë aqë shumë, e kam gris dhe jam, është një mërkulli, po them, e kam pas i shport bërlogut, unë baj shumë mend gjera që i shofë me sy, i baj shumë mend, mundëm edhe sot me i vizatu, me ditë ka qeni një shport të bërlogut të këndi tavolinës atyre, edhe kam fut pak brenda, dhe për çfarë arsye, ose nuk ka qenë hala e regjistruar ajo në dosjen tonë, se vetë Zyra Fetja ka dhënë dhe ka ardhur tek unë, dhe pastaj është bërë ajo, kanë qenë ato 2 ditë të marrëve në pyetje shumë intenzive, po për çudinë time nuk është pyetë më për atë letër, dhe unë jam sot e lumtur që ata persona nuk janë të... Në pyetje jeni marrë pikrisht në stacionin e policisë në Pejë, po jemi marrë... Dhe kush ishte atër prokuror, hetues, gjyqtar të cilët ju i mbani mend që vërtet ja u kanë krijuar sfidat dhe vështirësi? Hetuesit, fillimisht në momentin e parë, sa po kom hyrë në dhomë, tash e quajtur dhomë, duket shumë e zbutur me thonë dhomë, ato janë
janë dhomat të tmerrit. Ka ardhë një grua dhe më ka thonë t'i heq rrobat e jashtme me pretekst se duhet të më masin sa kilogram jam, sa e rond jam. Dhe sa po i kam heq rrobat e jashtme, e kanë hypë për një herë në besojë një tagje ka ndodhë dhe me shoqet dhe shokët të mi, kanë hyrë dikun me siguri më shumë se 10 veta, burra, të cilët kanë bërtit si kafshët, kanë pështy, e kanë shty, jam rëdzu, kanë godit, dhe jam arë në vetët tek pasi, kam humendjen si duket, jo si duket, po isha e lagur me ujë dhe pastaj jam arë në vetët, si tush, dhe ajo është një prej momenteve që asnjëherë nuk e harroj, është një dhunë jashtëzakonshme e kombinuar me gjitha format e saj. Ishin ata policë shqiptar, hetues shqiptar apo të përzier? Të përzier. Ishin të përzier. Në fakt un kujtoj edhe ata që kanë qenë serb i kanë vrejt nga theksi, nga mënyra se si shqiptojnë fjalët e caktuar shqip, e kanë ditë edhe disa serb gjuhën shqipe, por e gjuhë jo e pastër, gjuhë natyrisht si ata si e flasin. Pastaj pasuan torturat, falsifikimi e emrit tuaj, pse u ndodhi? Pastaj te ku na erdhi thirrja për dalë në gjyqjun e parë se ishte 1 janar 66, ishte ditëlindja ime e shënuar. E kam thënë në gjyqje, kam thënë te prokurori, por ata kanë bërë veshin e shurdhër dhe kam qenë e vetëdijshme se ajo ka qenë prokuror... se nuk është te flamur Kelmendi, kam thënë edhe në gjyqje te Uk Muqaj, mu është ndërprej fjala pastaj, por... E dinin ata që ju është ndruar, falsifikuar ditë lindja? Unë jam e bindur se ata kanë falsifikuar. Ata kanë falsifikuar? Janë shumë e bindur. Ata për mu është shumë e së thënë. Mund të mos jetë një person ose tjetëri, por ata ishin një në mënyrën se si funksionosht, atër në mënyrën se si të rëzdoheshin njerëzit, ata ishin një. Nuk boj asë një gabim nëse them njeri dhe do tjetë tjetëri në princip ata e kanë ditë. Unë e kam thënë edhe në gjyqë se nuk është ditëlindja ime. Kam shkuar dhe pas burgut dhe ju kam thënë, se pasaj dokumentet e mija ishin të gjitha me një ditëlindje të rreme. E kam thënë edhe kur kam dalë si refugjate në Zvicër, deri në bund, qendra më e lartë për refugjatet, kam thënë të paktën nuk dua të vdes me një datë të rreshme, nuk është ditëlindja ime. Por ata thanë, na duhet një dokument të paktën shkollor dhe për fatë keqë në luftë, u doqë shpia e babestim, u doqën të gjitha gjërat dhe unë hala për fatë keqë mbaj ditëlindjen që nuk është ditëlindja ime. E vetë mja gjë që ka... Dërësën, akoma është e ditëlindje? Akoma është e ditëlindje. Ditëlindje e burgut, pasaj pasuan tërturat, dhoma ose qëlia nëmër 10 që të kujtën shumë gjëra? Po, ajo është ditëlindja që unë në fakt e mbuloj me festën e vitit 3, për ndryshe unë nuk e festoja, ajo nuk është ditëlindja ime. E vetëmja është kasa e shëndetësis që ka leduar në shtyp, kam qenë edhe në Zvicër disa herë në shtyp për temat të ngjashme dhe ata kanë bërë një përjashtim ligjor dhe jam vetëm në kasën e krankën kasës se kam ditëlindjen time të vërtetë. Sa vite burg keni bërë? Fillimisht jam dënuar me 7 vite burg, por për shkak se International Amnesty ka intervenuar disa herë, kam një letër dhe pyetje. Nga Zvicra, po më ndoni? Po, nga Zvicra, letrën më kanë dhënë në Zvicër. Pasi ke shkuar atje? Po, kur kanë dalë atje. Dhe për ndryshe International Amnesty funksionon si shumë kompakt. Nëse nuk gabojmë, kanë qenë të Francës, sektori Francës dhe Anglisë, por Zvicra, kur kam marrë vesë, kam shkuar si refugjatë, pastaj më kanë gjetë dhe mas disa viteve kam marrë këtë letër. Ata kanë intervenuar, kishin kërkuar 3 herë, kishin bërë shumë presion në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe të Jashtme të Serbisë, Jugosllavisë, respektivisht atëherë. Dhe pastaj u përsërit gjyqi pa pjesëmarrjen tonë dhe u zbritën dënimet dhe unë kam bajt pastaj fiks 4 vitet. A kishit mundësi të komunikonit me ndonjë prej anëtarëve të grupit, për shembull si Mirvete Dreshaj? Gjatë kohës që që ndronit burgosur? Do më thoni, interesën opinionit, ju ishit me
4 vite keni mbajt burg, po, apo? Po, 4 vite. Dhe jeni ishi dënuar 7 vite, ndërsa të tjerët? Unë isha dënuar 7 vite, fillimisht, pastaj për të gjithë, u bo një, edhe për Robertin u bo një ndryshim, edhe Roberti ishte dënuar 7 vite, edhe ajnë bajti, u bo një përmisim i dënimit, në thojza, përmisim, një korrigjim, dhe ne mbajtëm dënimin që u dha nga instanca e lartë pastaj. Nga instanca e lartë, unë kujtoj dhe qysh kam lexuar prej International Amnesty, këto reduktime të viteve të burgut janë bërë nën presionin e International Amnesty. Kemi fol, pyetja ishte, kemi fol, në hetime, kanë qenë hetime deri me 19 prill, ka qenë dita fundit e hetimeve për mua, sigurisht edhe për të tjerët. Besoj, ose ndoshta mund të ketë qenë ndonjë ditë kush më para, kush më mbrapa, por deri në prill, jemi 19 prill, jemi marrë në pyetje. Në burgun e Mitrovicës ka pas në njëherë mundësi të rallë, se në burg të zhvillohet ndjenja e të dëgjuarit më shumë se sa të gjitha shqisa tjera, të gjitha ndjenja tjera. Kemi folur në njëherë që litë të burgun e Mitrovicës nuk kam pas dritare të grave, nuk kam pas fare dritare. Për mbi derë ka qenë një hapsirë me grila, për mes cilës kemi marë frymë, si të thuash. Dhe ndo njëherë, kër i kemi përcjellë gardianët, i kemi dëgjuar mirë, kur ka ndalë, kur ka pasin arrestime masive, atëherë i kemi njoft hapin e gardianës, kur shkoj dhe risa, kemi shfrytzuar rastin, kemi hypë në diqka, e kemi pasët kofen e vecës. Ne kemi pasë në dhoma një kofe të vecës. Shumë kush e ka një tjetër përfytyrim për qelit. Po, dhe ne shpesher kemi hypë në atë kofën ose me një përkrajnë dhe një shoqes, edhe kemi thirë dhe ndoshta për sekonda jemi dëgjuar me njëra tjetërën, ma shumë ka qenë rrje fort, ja dali ma shumë se sa si jetë të kje, se s'ka qenë ai luksus për të pytë si jetë të kje, por ma shumë Kam lexuar dhe kam fletuar shumë prej këtyre monografive dhe dosje që ekzistojnë me gjithatë është dëshirë madhe që diskutojmë akoma për këto vitet vështira të juja, vitet të burgut, dhe të shokve dhe kolegve dhe të shoqëve tuaja. Megjithatë duhet të them diçka, a është kjo parathënie për aksionin pothuajse 6 vite ose 7 vite më vonë të aksionit për pajtimin e gjasheve? Ne në burg u poqëm. Ne shkuam me ide për çlirimin e Kosovës, shkuam si aksionista, ishim gati të vraheshim, të plagoseshim, vetë fakti që del njëri për të shpërndar një pamfleti mund të arrestosh, mund të plagosesh. Ne shkuam me këtë mendim, me këtë ide, me këtë ideal. Në burg, ne u formuam, ishim hala të ri, ne definuam qëllimin ton të çlirohet Kosova, por të krijojmë edhe një shoqëri, një shoqëri me identitet për se cilin po të ndalemi këtu dhe në këtë pik ne e pam shoqërin pastaj një shoqëri e identitetshme, një shoqëri funksionale, një shoqëri e lirë do të ishte pa gjakmarjen dhe gjithsesi burgu është parathënja e aksionit pajtimit gjaqeve, gjithsesi si kurse dhe parathënja e një luftës lirimtare. E mund të këtë thënë dikush është herë të zhvonë, por ne prej atë kohë kemi qenë të bindur që herë të vonë një çlirim i Kosovës pa një luftë, pa një rezistencë, pa një sakrificë të madhe ka qenë iluzion për neve ashtu kështu, por edhe për shumicën e njerëzve më pasaj. Dhe prandaj mund të thëmë që rënjët e ndryshimeve të mëdha, pasaj proceseve të mëdha që sollën ndryshimet që po i gëzojmë sot për fat mirë i kanë rënjët në kohën e burgut. Atër, zënë Shuala, ta themi një herë mirë, të vërtetë në saktë, nga kush lindi ideja për pajtimin e gjaqeve? Sëpse është shkruar ndryshe, po. Natyrisht që disa e kanë argumentuar mirë, dhe disa e kanë shkruar dhe i kanë faktoguar mirë, po ta themi një herë tërëqë, kush e tha se pari duhet të njësim pajtimin e gjasheve. Unë për vetën time jam habitur se kam qenë gjatë ko jashtë, do më thënë kam arë tek në 99-ën, 9 vite kam qenë si migrantë në Zvicër. Në Zvicër. Dhe azo prej 90-e fundit 91-ën, deri 99-ën,
kam hyrë me gazetar të Zvicrës, kam hyrë në Shqipëri dhe më pastaj kam marrë me fëmijët e mi në Kosovë, bashkë po thuja se bashkë me refugjatët. Dhe jam habit, jam irritu, jam të merru do njëherë me verzionet të ndryshme të deklaruara në shtypë, në media përgjithsisht, po edhe kam pas thirrje të shumta nga njerëz që i kanë falë gjakun ose njerëz që i kanë thonë të lutem mos lejo të krijohet një pavërtet mbi këtë të vërtetë. Dhe unë sot do ta them, e kam thënë edhe në hera të tjera, aksioni pajtimi gjaqe, ky aksion që filloi në shkurt, ky aksion që filloi në shkurt dhe zgjati më shumë se një vjet, ka filluar si ide e konkretizuar me 29 janar të vitit 1990. 29 janar ishte demonstrata shumë e vështirë në gjithë Kosovën. Ishin demonstratat, u vranë shumë njerëz, u plagosën shumë njerëz. Atë ditë e zhvrar Fatmir Uka, edhe e zhvrar Fara Afërmeje. Nuk ka qenë më shumë se një meter Afërmeje dhe Ganifetës. E kemi ndalu një vetur, e kemi detyru ta marrë, a ishtë halaj gjallë, ta qojnë në spital, a i ka vdek në rrugës i për. Dhe ju ishim me te. Dhe ne ishim me te. Atë ditë ishte dita ku e shdash të mendohet si matutje, sepse hynim në një fazë më serioze të luftës tonë për një tartë me tjetër fare. Dhe atë ditë kam shkuar jo tek familja ime, jo tek prindrit e mi në Rashiq, po kam shku tek gjyshrit e mi se ishin vetëm në Strelc, dhe ata nuk kam pas shumë frikë, por nuk janë shqetësuar për demonstratat se kanë qenë të vjetër dhe kanë qenë edhe përkrahës të mitë, si mbes. Jo pa tjetër, se dhe ata sigurisht po ta dini që kam marrë për një demonstrate, do të friksoheshin, po kam shku tek ata edhe kam qenë pak ilegale, shkumja ime aty ishte ma e mbrojtur, dhe në atë mbrëmje ka ndodhë qasti ku në mënyrë të prerë është marrë vendimi për të filluar aksioni pajtimi gjaqe. Nga ku shumë vendimi? Në fakt, më përpara erdhi baba im, a i dinte që në rast rreziku unë shkoj tek prindrit e nënës time, erdhi baba im, ndjes pas tashi, dhe më tha se ka qenë Sali Bajrami, Sali Bajram Gashi, ja kam harruar shpesher emrin dhe kam bërë pa drejtësi që kam harruar. Nga Brëliqi është. Nga Brëliqi, po. Edhe gjalla koma është përsejt në shë. Dhe duha ta përshëndes, sepse a i kishte qenë të kë baba im dhe kishte thënë që kam dëshirë të bujmë diçka, të bujmë ne të burgosit politik, hava në këtë rast unë, sepse ka frikë se dhe a i kishte qenë në demonstratën e të mërshme në PEI dhe kishte qenë edhe i familjes të vrarit dhe i kishte parë të dy familjet e hasmur, të rinjët të dy familjeve, një mërkulli, me rëmemen, i kishte parë në demonstrat, por a ishte shqetsuar si kushëriri njerit që mund të vritë një ditë për i ditëve. Eshtë një koincidencë, jashtë zakonshme. Dhe baba im erdi për të më thonë këtë fjalë për Sali Bajramin. Dhe unë i qova fjalë, i thashtë dhe babes tim, të japë fjalën se do të bohet ma përpa, do të bohet diqka në këtë drejtim, por nuk isha hala e bindur se do të bohet nesër. Nuk isha hala e bindur se do të dalë nesër në PEI. Në PEI vendosa për të dalë pas i dëgjova lajmet e radio televizionit të Kosovës, ku zëdhënësi i punëve të brendshme të Serbisë, Jugoslavisë atë, thoshte se ishte vllavrasja ajo që i shkaktoi këto viktima. Dhe shumë interesant, kam studiuar me vetveten shpesher, po të mos kishte qenë Sali Bajrami, i cili supozonte që mund të vraheshin njerëzit e dy familjeve, dhe ajo që ata akuzonin se janë vrarë, ishte për mu një vendimi prerë si adi që jam betuar që do të luftoj deri në frymën e fundit për qlirimin e Kosovës, si adi që jemi betuar në flamur për formimin e grupit ideali,
për mu ka qenë e prerë ajo, vetë se ka qenë gjatë dirisa është bërë e nesërmja, dhe kam thonë këte alibi nuk do t'ju ajapim. Sepse e kam mendu, vetë fakti se një shqiptar shqetësohet për mundësin, edhe pse për mu ishte gati absurd dhe se mund t'a vrasi njëri tjetëri njëzit që dalin e demonstrat, nuk do t'kisha besuar asë njëherë se mund t'a vrasi njëri tjetëri, mirë po me gjithate ishte diçka e brendshme, ishte diçka që nuk do t'ja falja vetës, po t'mos e boja, dhe si gjithmonë ishte shoqja ime, e shkollës, e aktiviteteve të asaj kohe, ishte personi më i besueshëm imi, edhe mirëvetja ka një të mirë, ajo gjërat i thot prayer, unë flas më shumë, ajo flet shkurt dhe qartë, dhe e disha që më duhet dikush që flet qartë, respektivisht që vendos prera për një hap që unë veç e kisha menduar. Në takim me sipër, ne jemi takuar për ta sqaruar pse jemi takuar në PEJ, zakonisht pas demonstratave, ne kemi pas një vend të caktuar. Po. Jemi takuar për parë kush është arrestuar, kush është nosh, kush është smur. Dhe në rrugë sipër erdhi rastësisht, bota është plus rastësi, Lulzimi me Ibrahim Dreshaj dhe Lulzim Etemi. Dhe ne ju shpjegum atyre, dua ta them që para se të vinë ata, ne veç me mirë vetën e diskutuam dhe ishte plan vetëm ku të fillojmë, me këtë fillojmë, cilët janë... Nga këtu fillan, Sali Bajrami e shprehu shqetësimin, pastaj ju ishte para që e ideuat, dhe shkuat u takuat me mërvete Dreshajin se pari dhe PEJ. Dorën zemër, Sali Bajramit i thash përgjigje që do të merrem me rastin e kushërive ti. Vete me atë rast. Vete me atë rast. E jo një nivel të përgjithshëm gjithë popullor. Jo, nuk ishte. Dhe pastaj? Dhe pastaj ishte akuza që bori qeveria e atë koshme e Serbisë. Dhe kjo nxiti? Dhe ajo ishte e prerë. Jo nxiti. Ajo ishte momenti që unë isha e bindur që do të bëhet aksioni pajtimi gjaqem. Kush si, unë isha e bindur që janë shokët e tonë. Pa dyshim, shokët tonë ishte mbështetja më e madhe në çdo rast. Dhe para që e takuat ishte mërvetja. Dhe mërvetja ishte po. E bojmë. Do të thonë, nga Haveshala fillimisht, pastaj mërvetë Dreshaj, veç filloi po, kjo aksion. Në fakt, pastaj, ne ishim... U bet një peshë, si duket në bazë këtyre që informatave po, që tashme posedoj dhe janë shkruar edhe si monografi. Ne shkuam të në shtëpinë Adem Grabovcit, pastaj ishte ideja e Ibrahimit dhe e Lulzimit. Ademin e kisha dëgjuar, por nuk e njihsha hala, edhe ai ka qenë i burgosur politik 5 vite, mos gabohem. Edhe për shkak se shtëpia e Ademit ishte në periferi dhe shtëpia e Mirvetës ishte në PEJ dhe ishte rrezik po më ekspozuar. Atëherë neve shkuam në mbrëmje në shtëpinë e Ademit dhe e biseduam konceptin. Dhe koncepti ishte thjesht duhet të bëheshte dhe ata që do ta bëjmë do të ishim ne shoqet dhe shokët tona që kishin guximin për të hyrë në Odën e Burrave. Sa njerëz më kanë thënë mu fillimisht, ju, po mendoni që e kalon Oda Burra burninë dhe po ju fut juve brenda. Kështu nga goja në gojë. Jo njerëz drejt për drejt, fillimisht. Si syt këto tabu, do të thoni jeni prej vajzave të para të cilët keni hyrë në odat e Dugagjinit dhe keni mbajtur fjalën dhe ishte vështirë t'i kaloni këto sfida, mentaliteti. Unë e kam njoft Oda Burra. Unë jam rritë në shtëpinë ku gjysha ime ka qenë një burneshe e jashtëzakonshme. Ajo ju thoshte grave, ishte bi e breliqit. Ju i thoni tash breliqi, ne kemi thonë breliqi. Ajo i thoshte grave, nënëstime dhe gruas së migjës, unë shkova të tmit, trokiti dikush ndërë, dhe ju u fshef cipullat, merë një sendet e juve shkonit e tjuft. Për ndryshe, troket dikush ndërë, ishtinin Odën e Burrave, ju të regoni ku janë burrat, a presin, a spresin, e shpune tyre. Edhin, e kam njoft Odën e Burra, e kam njoft mendësin e Odës Burra. Pastaj ka lut në një takim tek shtëpia e Adem Grabovcit, dhe pasaj a kërkuat
ndihmë nga institucionet e Kosovës apo neve kishim si u zërua? Neve kishim një shqetësim se ne ishim të gjithë të rrezikuar. Çdo ditë mund të arrestoheshim. Nëse ne do ta fillonim veç vetë aksionin e pajtimit gjaqeve, atëherë dhe po të arrestoheshim, atëherë do të ndalesh të një gjë kaq e rëndësishme. Për neve nuk ishte pastaj e rëndësishme nëse arrestohem dhe aksioni shkon matutje. Dhe për neve, si gjithmonë, i nderuar dhe shumë i çmuar ishte profesor Recep Çosja. Dhe shkuam te profesor Recep Çosja. Kam të dhëna që fillimisht keni shkuar në zyrën e Lidhjes Demokratike në Sigavajt. Në Pej, faleminderit që më kujtove. Kemi shkuar në Pej dhe ka qenë profesori ose është Muhaxhiri? Po, profesor Muhaxhiri. Faleminderit. Po. Dhe na ka prit mirë, jemi takuar. Imer Muhaxhiri. Imer Muhaxhiri, profesor Muhaxhiri. Po. Dhe ka thënë me shumë qejf do t'ju përkraja. Është një ide e mrekullueshme. Dhe jam me juve, por për shkak se Lidhja Demokratike është në formim e sipër dhe kemi mjaft vështirësi. Ju lutem shkoni kërkoni në institucionet që janë më pak tek njerëzit, tek institucionet. Nuk kujtoj që ka dhënë emër caktuar, por na ka orientu tek njerëzit që janë më pak të rrezikuar drejt për drejt. Dhe më thonë, atëherë ishin Lidha Demokratik, ishte në formime sipër. Po në formime sipër dhe akoma... Dhe akoma ishin fiksuar, a i lejojnë, a si lejojnë. E di që a i shprehin një shqetësim, po shprehin një respekt shumë të madhë për idejnë tonë. Si pas bashkëprimtarit tuaj lulëzim e tema, një të liber, levizja pajtimi për të gjashëm në Kosovë, 90-91, thuhet që këni trokitur dhe në derën e liderit e Lidhjes Demokratike të Kosovës, më vonë, po më vonë. Më vonë. Më parë kemi shkuar. Dr. Ibrahim Rugova. Më vonë. Do ta tregoj më vonë pse kemi shkuar tek ai. Kemi shkuar te profesor Recep Çosja, na ka motivuar jashtëzakonisht shumë. E mbaj mend një fytyrë shumë të qeshur, ishte plot emocion, na dha shumë forcë dhe tha odës burra, tha i duhet dikush që ja din rendin. Tha dhe është profesor Antoni. Mund të bojnë do një gabim, mund të se kanë kaluar shumë vite, ka dikush për i shokve të mi thonë, kemi shku të profesor Zekria Cana, spari dhe pastaj të Anton Qita, do t'ju kërkoj falin nëse e bojnë një zhvendosje të radhës, por unë kujtoj që a i në tha, do të shkoni tek profesor Anton Qita, ose tek profesor Zekria Cana, e kam tash të vështirë, saktësisht se ka ndohë të dyjat brenda një dite, dhe ne kemi shkuar të kënjeri ose të këtjetri, dhe me njerin, me profesor Antonin, kemi shkuar, si pas me ndjestime, kemi shkuar të profesor Zekria Cana, se kanë qenë ata mirë të lidhur mes vete, dhe ata kanë qenë personat e parë të cilet i janë bashkangjitur aksionit, dhe kemi caktuar ditën, dhe kemi caktuar transportin për të shkuar në familjen në Lumbardh, familjen Leka. Është fshati Lumbardh, fshati ku për herë të parë nisi pajtimi i gjashëve. Po, ishte fshati Lumbardh për shkak se ishte familja që e theksoi Sali Bajram Gashi në bisedën paraprake e pati theksuar për cilën i pata dhënë fjalë se do të bëj diçka. Është bërë pajtimi i parë në fshatin Lumbardh? Ai është bërë dhënja besë të familja Leka dhe nuk është bërë pajtimi i parë. Por aty është bërë nisma. Do të thonë aty flitet për një bezë dy muajshë nëse po, zgabojë. Po, është bërë një bezë dy muajshë, ja. Në një farë forme, ky aksion ishte mirë pritur edhe ka dhe një rezultat, por ju edhe rezultat në plot, fillim, ku ishte ndoshta problemi pse nuk mund të benit pajtim në parë në Lumbardh? Por disa ditë me vonë, është që ishte organizimi apo... Mund tjetë gjithë qka nga pak, ishte hala, aksioni ishte veç fillimi, nuk ishte marrë hala emër, si të thuash. Neve shkuam si në një demonstrat, dhe nuk ishte shumë e menqur, edhe ne u zhvilluam gjatë këti aksioni. Ne shkuam, mund kishim që 20 veta, ose ma shumë veta, Luli është marrë me dhe mërvetja me ato, për fatë keqë unë nuk kam, atëherë dhe nuk kemi marrë shënime dhe kur kam dalë në emigracion s'kam pas asgjë me vete,
dhe këta i kanë sistemuar pak, por e di që kemi qenë një grup bukur i madh të rinjësh të rejash, pak vajza, shumë djem, dhe profesor Antoni me profesorë Zekria Canën dhe shumë njerëz të tjerë të cilët për fat të keq gjithmonë ju hyn hak pse nuk ju thon emrat, se i kam një problem me mbajtjen e mendë emrave. E kam të shpjeguar që ka të bëj pak me kohën e... Ne mund të përmbledhim këtu, sepse pajtimi i gjaqe, fillimi ka qenë pikërisht në fshatin Lumbar. Ndërsa pajtimi i parë, i një familje cila ka falë gjakun, cila ka qenë e familje? Eshtë familja Buqolli në Raushit. Pra, familje Buqolli ishte ajo, do më thoni, bjente sa ditë prapa pikërisht në Shkurt. Mund të ishte... këtë qenë javën tjetër ajo, mund të këtë qenë javën tjetër, ishte pastaj, unë jam... është procesi është pak më kompleks. Në ndërkohë ne e xhiruam rrethin me njerëz që duhet na ndihmonin dhe njëra prej tyre ishte Nuria Zeka, vajza hallës time, tek e cila shkova me Mus Berishën dhe Nuria kishte pak probleme shëndetësore dhe isha në dilemë se a do të mund të merrte pjesë, ishte koha edhe e ftoft pakës. Edhe bisedova me Nurien dhe na duheshim vajzat më shumë, djemëve që ishin më të, dhe Nuria tha po, por tha duhet kem kujdes mos i tregoj bacës edhe nanës, se ata shqetësoheshin për shëndetin e saj. Bile mbaj mend, kemi shkuar një herë pasaj për të hëngër dark aty dhe Nuria na u lutë të mos thomi që ka të bëj diçka me aksionin e pajtimi gjaqev, sepse është e mundo që e pengojnë paka shumë. Ato nuk mund të pengoni Nurien, por me gjitha te prindrit ku shqetsohen, bëhen një loj pengese për... Nuria ishte në Shkurt në pajtimin e partë, faljes partë gjakut të familja Buqolli? Nuria është aktivizuar para se të falet gjakut në familjet. Nuria është aktivizuar me njëherë pas rasit në Lumbardhë. Të më thënë, ndoshta pak ditë më pastaj, 3 ditë, 4 ditë, ajo ka qenë aktive dhe Nuria ka qenë, nëse nuk gabohem, ose ka qenë në grupin, se pastaj u filluan të formohen grupet e caktura, sepse ne e realizum se një grupë e 20-30 vetash s'mund t'i shkoj një rift brenda në shtëpi, duhet të punohet ma gjatë dhe ne u poqem në këtë rrugë sipër, dhe Nuria e formoi pastaj me kërkesën tonë një grupë të caktuar, ku ishte Vera, ishte ai Gashi, po si a di emrin, ka ik emri ti, ishte... Do të thonë vetëm e zëruat grupin, po si i detektonit familjet e hasmeruara, sepse kjo kërkon një procedurë dhe ju ishte... Dhe formuan grupet, dhe më thonë grupet moren detyrë të bashkëbisedonin, të hynin brenda, ditën, natën, me zotin e shtëpisë, me plakun, me trivën, me fëmijën, me gjithë ata që duheshin të bindeshin për pajtimin e gjaqeve. Dhe ishte një punë e menqër. Ishte një punë e menqër sepse ne kishim kohë më shumë, ne i bonim më pak presion atij tjetrit, respektivisht nuk ishte presion, ishte marrje kohë për biseda të jashtëzakonshme, më duket se nuk kam dëshirë të vdes pa e pasqyru atë luftën e brendshme njerëzve që kanë falë gjakun, ne flasim veç për vetën tonë, kryesisht, veç për emrat, por ajo bota e jashtëzakonshme, ajo bota me shumë dhëmbje, ata lot që ndoshta janë derdhë për herë të parë në bisedë me ne, të njerëzit nga njerëzit që kanë jetuar me vite në hasmëri dhe janë dashur, është dashur të jenë veç të fortë. Domethënë, kjo gjë u bë e mundshme kur formuam grupet 2 veta, 3 veta, 4 veta, kush se cili i koordinonin punë për asa ishte e mundur dhe falështë pastaj gjaku. Në fakt, pastaj, shkumja për të falë gjaku ishte më shumë një falenderim, një ceremoni falenderuse, një... Ku e mërni edhe profesor Qetën? Gjithmonë. Gjithmonë. Në ceremoni. Dhe shumë profesor tjerë. Edhe profesor Kelmendi ka qenë, ai që na ka përcjell gjatë kohë, Ramiz Kelmendi, ka qenë pothuaja edhe profesor, edhe ka qenë zotri Bakalli. Dihet që në Raushiq, pra, më 10 Shkurt 1910 u fal gjaku, do të thonë është falja gjakut parë nga familja Fazlidhe dhe Idris Buqollit, këto dy familje. Pastaj, me 18 Shkurt, me që përmend njëri prej personave i cili
ka ardhë dhe ka insistu për pajtimin e gjashëve, dy familje, konkretisht, dy familje të Lumbardit, si që ishte Sali Bajram Gashi, por thuhet që me 18 shkurt, familja që i dha fuqi i kësaj ishte po një familje tjetër në Mbrolyq. Familja e Rex Shales. Është kjo familja që e fali gjakun për dytën, do të thonë familja e dytë që e fali gjakun? Po, dhe shumë burrnishte kanë falë gjakun. Kam di një histori shumë veçantë, sepse si ka nisë kjo nga Burgu dhe pastaj është dalur ideja ju e aksionit, ju e pajtimit, po e pajtimit kësaj familje kur ka qenë Adem Grabovci në Burg? Base nuk mund t'ju kujtohet? Nuk më kujtohet. Ju kujtohet kur keni shkuar atë? Por më kujtohet që kanë qenë shumë burnor. Shiko, familjet e falja e gjakut është një akt sublim për t'u respektuar për gjithmonë, por mënyra se si është falë gjaku është një fenomen në vete. Ka pas burra që kanë thënë, për shembull si njëri në Lap, ka pas burra të mirë që kanë ardhur, por kanë ardhur në kohën e keqe dhe s'unë kanë fal. Ka pas njerëz të këqij që kanë ardhur në kohën e mirë, por s'unë kanë fal. Ju jeni njerëz të mirë në kohën e mirë, u qoftë i falur gjaku. Për shembull, dhe për të lëshuar ndoshta në këto detale, po të them qysh tash, më ke bërë një emision tjetër ku kam dëshirë bashkë me Mërvetën, të paktën me Mërvetën, të flasim për këtë. Sepse edhe në sfond jemi të shoqërum me fotografitë. Sepse kam frikë se e bëjmë diçka shumë formale dhe është shumë përmbajtësore falja e gjakut. Jemi një kronologji, është dy shkurti nisma për pajtimin, pastaj është 10 shkurti falja e parë një familje gjaku që e falë dhe pajtimin të buqollë të pes, dhe 18 shkurti familja nga Mbrolyqi, familja Shala, dhe sa në prill më duhet kthej prapë tek bashkëpunëtarja juaj që e përmendet më herët Maria Zekaj. Dhe në prill ndodhë një vdekje e cila thuhet aksidentale. Pastaj në ko flitej që atë e ka vrarë sigurimi sekret sërb. Cila është e vërteta rrëdhë vdekjes e saj? Ndoshta shumë njerës vdesin pa u ditë plotësisht e vërteta. Një të vërtet që e di unë dhe që kam dëshirë të thomë është që Nuria është nisë atë ditë për Zvicër dhe ka pas me vete materiale e proveta gjaku, ose edhe gjera tjera, me gjak të njerëzve të helmuar, në dhënzve dhe të studentve të helmuar në atë kohë. E di që është brengos, ka qenë shumë e gatshme, ka qenë e bindur, s'kam pa asë një dilem, asë një pasiguri, e kemi biseduar ma për para, e di që aje ka pas ato gjera me vete, për ti quar në një institut për në Zvicër për hulumtimin atyre e provetave të gjakut nga njerëz të ndryshëm dhe student për të verifikuar nga një institucion jashtëm helmimi masiv që u bë atëri nxënësve dhe studentëve. Dhe tashi ndeshja që kam dëgjuar versione të ndryshme, let jetë, unë nuk e di të vërtetën dhe të vërtetën se si tamam ka ndodhë ajo ndeshje. Nuk e di sepse s'kam qenë aty, por Nuria ka pas diçka me vete për cilën gjë ka mund të jetë vrarë. Ka mund të jetë vrarë. Ka pas diçka me vete që nuk do të dëshironin institucionet serbisëve që nërisht të verifikohet nga një institucioni jashtëm helmimi i rinis të Kosovës. Por, gjithë mbetet një por mbrapa dhe nuk mund të dhjap një përgjigje që tërfare, përveç kësaj që ajo kishtë diqka me vete që ishte që e bonte udhtimin me vetur në për Serbi të rrezikshëm. Më shumë le t'ja vlo fakteve ose atyre që kanë më shumë fakte për këtë një qarë. Me që e hapem në këtë qeshtje, edhe atëherë, edhe sot, diskutohet,
por edhe miku ju i lëzime të ema i ka shkuar në liber, sepse vazhdimisht keni qenë të ndjekur edhe nga shërbimet sekrete sirbe në GODB. Ajo që më bënd të përshtypje në mesin e tynë edhe shqiptarët e cilët me dëvëtshmëri kryinin shërbimet ndaj rezimit. Po. Ju ka kryuar kjo shumë probleme, ju kujtohet në do një veprim, cilët kanë qenë ata? Po, unë e di që ne pas daljes për i burgut, edhe para se të bimë burg, nuk, ndoshta s'kemi qenë, s'kemi ditë hala sa jemi të përcjellur, prej kur kemi qenë të përcjellur, po pas daljes për i burgut, ne kemi qenë vazhdimisht të përcjellur. Më ka ndodhur një rast, nuk e kam thonë dikun tjetër. Ekskluzive është këto? Është ekskluzive, kam shkur të këllëna ime në spital, dhe në lift, hyri edhe një burr i rrethit klinës. Ai më tregoi vet, unë nuk e dija. Ai më tregoi vet, shumë interesant dhe unë e shikova në sy. E shikova në sy vetëm se zakonisht kur jam afër me njerëzit, nuk mundem të hyj në një hapësirë pa i përshëndet. Dhe unë hala pa e përshëndet, ai tha të betohem për kryt fëmijëve. Unë jam tujt për cjell, edhe ty edhe Robertin, edhe dikon tjetër i tha emrin, po atë tjetër nuk e disha. Por të betohem se unë nuk kam qiu informacione për juve. Ai u zu aq siklet, aq ngusht. Pa pyetur fare. Hiç kam qen, kam shkurt të këtë naime, kam qenë habitur. Edhe i kam kur kam dalë prej liftit, kemi dalë prej liftit, i kam thënë Ulu, unë dhe ti do të bisedojmë. Gjën që je ka e bon, nëse bon ti e bon dikush tjetër, ama më ndohu për fëmijët e tu. Çfarë tha? U zverdh, u përkeqësua në fytyrë, u trishtua. Ndoshta më shumë nga ajo butësia ime, se sa nga fakti që u zu prej vetvetes në fakt. Edhe i thëm, mua s'mundesh ku gjemë më borë. Unë boj jetën time, ama ti ju lendi që ka shumë të vështirë fëmijëve tu. Herë të avonë, fëmijët e tu do të turprohen për veprime tuja. Të betohem që nuk e boj më. Mua thash mos më thuaj. Thuja vetës tënde, ose shko betohu të fëmijët e tu. Edhe iku, a bra ishte, a më përcilë të mu. E ke parë me atë? Jo, se kam parë ma kur. Pastaj janë disa emrat cilët edhe Lulzimi i përmend dhe ju i keni i përmend her pas here që edhe gjatë kohës e burgut, po edhe pas burgut ju kanë, vërtet ju kanë kryuar të lashe gjatë aksionit. Mund të kujtoni në do një rast, në do një... Më kujtohet Sherafedin Azemi. A jeti nëse... A jemi, e vlajt jeshtë ju të Azemi. I kanë dru emrat për të dukë si të ndryshem. Sherafedin Ajeti, pa pritur, ai ka qenë i betuar në burgun e Mitrovicës që ai gjallë dhe unë gjallë nuk do dalë prej burgut. Ai është betuar, i ka thënë edhe prindërve të mi dhe e kam thënë edhe dikun tjetër dhe kam besuar që do të vdes në burgun e Mitrovicës. Dhe kam qenë gatshme për të vdekur në burgun e Mitrovicës. Ka rrethana, neve na pëlqen të thomi vetëm unë jam i fort, ai është i fort, por ka pas situata ku ndoshta kam qenë e gatshme gjatë hetime nëse ka mbri dhembja e pikën e skajshme të saj, ose edhe në qelinë numër 3, kur kam qenë 7 muajt e fundit vetëm, kur s'kam qenë gjendje me ecë, kur luksi im se ka përpunuar ushqimin dhe në fakt e kam ditë që dal nga dal, por është histori e gjatë për t'i thënë gjithat për një herë, dhe kam shpëtuar rastësisht, unë i kam bërë 3 vite burg në burgun e Mitrovicës. Ndoshta nuk e di edhe kush tjetër ka bërë ma gjatë ku në burgun e Mitrovicës, më shtonë është fajtore është goja ime se kam folë dhe unë flasë vërtet. Dhe aji pastaj një ditë për ditëve në Prishtinë, shkonim bëheshim gati me një grupë për ta bërë planin e ditës e nesërme, dhe ne ishim me një veturë të Rahmandinit, ndjes pas, shokion i burgut, luftetar pastaj, i vdekur me njëherë pas luftës, nga ftofja në kohën e luftës. Aje erdi edhe, erdi fare afër dritarës, edhe ishte aj. Dhe unisem pastaj me njëherë, sepse u hap rruga, dhe ktheva koke mbrapa, ishte aj. Ishte,
Sherafedin Ajeti, ai që edhe matutje, se ai ka pas një psikopati, ai ka qenë njëri i qmendur deri në fund si besnik i shtetit. Dhe edhe ai për shembull edhe këtë kam parë sa dhe sa të tjerë na kanë përcjellë pastaj. Në rastin gjatë aksionit të pajtimit gjashtë u përmendet edhe madje një kurzim, nëse zgaboj në rast një Ablanicës nga pikërisht bashkëpunëtor të UDB-s që kanë qenë shqiptar. Ju kujtohet për çfarë flitet? Do thonë ju keni refuzuar një ndërhyrje në fshat një Ablanicë vogël. Po, e mbaj mend, po. Si ka qenë, po, na shpjegoni? E di që po tash emrat i kanë problem. E di që dikush që ka qenë... Nëse më lejohet, do ta citoj tre prej tyre i përmend këtë libër, që kemi para, Lulzim e Temaj. Tre prej tyre i përmend Lulzim e Temaj në libër, Mehmet Locit, Dëmuje dhe Istref Sadiku, në faqen 70. Kanë qenë këta ndo njeri prej tyre? Ndo njeri prej tyre ka qenë. Aje përmend të ka qenë Dëmuje i cili në ka pënguar, ose në ka kurzuar. Si ka qenë e kurzim? Me intereson si metodë, si formë... Unë kujtoj që tu ka qenë njeri për i djemve të grupit tanë, mund të këtë qenë ose Lulzimi, ose Ademi, që i ka kontaktuar, a i, edhe ka thonë në filon rastin, unë mund të ndikoj të fale gjaku. Veq me lejen time, i ka pasë miqë ose diqka ka qenë një ndërlidhe misore tyre, dhe më pastaj, ai ka menduar të bëhet miqësor, ka menduar të parafrohet, ndoshta ka menduar të ta shpërlaj pak ndërgjegjen, se koha e pas 90-së së tutje, disa njerëz edhe filluan pak të reflektojnë, ose filluan të mendojnë për të ardhmen e fëmijëve tyre. Ishte një kohë ku edhe ata më besnikët të shtetit filluan pak nga pak të na ofrohen në kontekste të ndryshme. Por ndoshta një pyetje, një përgjigje shumë konkrete e merr, besoj që e di që kanë qenë djemt ata që i ka kontaktuar, dhe ndoshta njëri prej djemve, prej atëherë djemve, ta shu plakëm, mund të thoi ma konkretisht si ka qenë, por e di që ka qenë unë mund të ndikoj dhe ne kemi refuzuar ndikimin e ti, ofertën e ti për të falë gjakë. Në një bisedë që kemi pasur me herët, ju paka shumë keni thënë që njëri prej tyre, madje gjatë kohës së burgut, sa këni qenë ju ka djegur me cigare, nëse zgaboj, që ka qenë si pjesë e kulturave dhe... Mehmet Locaj, dhe Muja dhe Istref Sadiku, janë ata që kur i kam panë hetime, e kam parë që më kanë përcjellë me vetur, duke ardhën kam prej rashiqit në pejsin, dhënëse. Pastaj ata dhe më kanë lutë me hypë në vetur. Ata tre? Po, tretë. Pak ditë para se të arrestohem. Ata kanë qenë, kur i kam parë, pas taj, e kam realizu dhe unë kam refuzu të hynë në veturën e tyre, ata shprejshin si miqësor, e ja se është shumë ftof, mund të abosh një rrugë të shkurt me neve, isha gati afër Raushiqit, për dalë pasaj të kruga tjetër, dhe nuk isha vetëm, ishim, ne u tonim si grupën zënsish, ma në ishim 2-3 veta dhe ata, e jani, mund të hyni, ma kur i kom pa pas taj e kam di që kanë qenë ata. Dhe këta të tre që i përmenda, në ditën e fundit hetimeve me 11 prill, ka ardhë dhe Muja dhe më ka thonë, jo dhe Muja, ka ardhë Mehmet Loci. Jo. Mehmet Loci. Mehmet Loci. Ka ardhë në qelin, ka ardhë në byron, në zyren e Sherafedin Ajetit. Dhe më ka folë me shumë përqmim për Shqiprinë. Dhe i kam thonë, Shqipria qoftë dhe rënof për gjithë jetën, unë jam këtu për Kosovën. Si sot dhe mbaj menë, aha, ti po mendon që je shod Galica. Tha shumë, nuk jam shod Galica, unë jam kjo që jam. Dhe më ka folë diqka për listat e zeza, kam qenë Shqipria, kështu Shqipria, unë e thashë, Shqipria qoftë për vete. Natyrisht ishe një përgjigje pak diplomatike. Unë e kam argumentuar gjatë gjithë jetës time faktin pse kam qenë e bindur që duhet luftohet për qlirimin e Kosovës dhe për një jetë dinitetshme më pastaj. Kam qenë e bindur. Dhe ai pastaj doli. Nuk dua të thëmë vërtetën troq. Ai doli dhe pasti erdhen dy burra që nuk i kisha parë ma gjatë hetimeve.
Ma përpara, a ishin të porositur me marrëveshjen e Mehmet Locit dhe me marrëveshjen e Sherafedin Ajetit, apo ishte veç prej Sherafedin Ajetit ose veç prej tjetrit, por ata më kanë marrë a ditë me vetur dhe më kanë qunë në periferi të Mitrovicës, sot më shku di me të tregu, se i majnë men mirë gjërat, shumë i majnë men gjërat që i shoh, emrat është vështirë për mua, por më kanë qunë në një periferi të një mali, dhe mali afër Mitrovicës nuk është mal tamam i shpesht, është me shkurre, dhe është hy, janë hy në e di që një vend caktuar kam dëshiru me u gjujt nga mbrapa me kthy timonin e kerrit, kam shpresu se s'kam di që po bëhet me mua, dhe kam shpresu se ishte një pjerëci në rrugë, dhe kam mendu që të pakten kryet ajo rrugë aty, por njeri ishte i ulur afër meje dhe isha, nuk isha e bindur se mund të kem kohë të mjaftueshëm për të hudhë për para në timon. Dhe, Ti vim tash të ishte rasti i djegës së dorës. Rasti i djegës së dorës. Ata nxorën njëri e hapën derën dhe më sollën afër një shkurre. Ishte një cungë i kanë prej njerëzit si duket malet dhe u ula aty dhe isha pothuaj se mbështetur te një cungë i prerë, një rënje, një shkurreje. Dhe ai që ishte majtas, pozicionoheshe si kur njëri që bon një poz dhe kjo që ishte gjatas, respektivi shoferi, a ndori një revolver dhe i kontrolloj a janë plumbat, kince. Kince po e thom tash se unë e kam qene bindur se ka plumba. Ata më kanë thanë atë dit që nëse nuk e nënshkruaj një list me emrat të ndryshëm të njerëzve, në mesin e tyre ka qenë edhe profesor Nimon Ali Musaj, edhe profesor Riza Krasniqi, kujdestari imi klasës, edhe shumë persona tje që asë që i kam njoftë, shpesh mu ka qitë ajo listë për para për ta nënshkruar. Ka ishte e listë, për sëfar ishte e listë? Nëse unë do ta nënshkruja ato, atër do t'ishin ata të arrestuar, se ata do t'ishin peshqit e mdhej. Do të bëheshin një akuzë, si kur ta nënshkruja unë, do të formulojshin një akuzë që ata na kanë indoktrinuar neve dhe Sim ata janë peshqit e mdhej. Dhe ajo list nuk është nënshkruar asnjëherë prej askujt. Ajo list nuk është nënshkruar. Dhe ka thonë fjala e fundit, tha shumë duke që i kam thonë të gjitha fjalet e mia. Dhe ka shti me armë dhe ka gjasa natë sekond, unë kam lëviz dhe nuk ka pas plumë, por kam bërë një lëvizje fizike dhe e kam dëgjuar ma pastaj një qeshje aq ironike, aq idiotike, aq një qeshur që kam filluar të harroj për fatë mirë, por që më kujton atë moment jashtëzakonisht të veçantë. E mua nuk më vran atë ditë, por unë e përjetova atë qastë. Më kthyn prapë tek zyrja e drejtorit dhe më thanë që nëse ata nuk kanë dëshirë unë t'i harroja ata, nuk dëshirojnë që t'i harroja, dhe njëri për tyre mori dorën time dhe e shtypi cigaren që ishte veç duke e pirë. Dhe kur jam shumë për i burgut, pas 4 viteve, të betohem që njëri për tyre ka qenë atë konvojnë për 3-4 veturash që pritin afër shtëpis time, ka qenë njëri për atyre edhe mu ka kujtuar fjallë atyre, ne nuk dëshirojmë të në harrosh, ishte me cinizëm, natyrisht, po. Ishte një cinizëm. Të ndalimi tek pëthuaj se pjesa kulmore pajtimi u gjasë është 1 maj. E kujt ishte ideja dhe për të organizuar gjithë atë tubim madhështor të verat e Lukës dhe si u procedua, cilat ishin pravaskenat, themi të mira dhe anën tjetët medaljes për balë një presjoni dhe represjoni sërbë. Duke u zgjeru aksioni, si nga kualiteti, si nga duke u rritë, si nga kuantiteti shtrirja
veqë u bo shumë e madhe, ma pastaj në përgjitha rrethet të Kosovës, pastaj në Tëto, fillimisht në Maqedoni, përshirë Bujanos. Me fjalë tjera, u mbri deri në atë kohë një shtrirje, po thuja në përgjitha territoret shqiptare, përveç Shqipëri që ishte atëherë krejt më ndryshe, neve dhe filluan të vinë njerëzit, të vinë, jam interesuar, neve si shimon atë fazën e hulumtimit, kush është ndjak me kënë, por vinte vije ti, vinte dikush tjetër, thoshte kam edhe dikon që është ndjak, edhe dikon që është interesuar, ose është i gatshëm, u bë lëvizje popullore, ajo nuk duhet jemi të guximshëm për ta thënë, ajo ishte lëvizje popullore, dhe duhet ju shmangemi shumë emrave, se kam frikë se ju hym në hak popullit, njerëzve, familjeve. E neve u fillun të zgjerohen në takimet në Rugov, ishte një takim në Lugin, ishin shumë më shumë njerëz se sa ne mendonim, ishte edhe një emocion, ishte edhe një përkrahje për njerëzit që falin gjakun, ishte shumë ai kompletuar, bëhte aksioni shumë ai kompletuar. Dhe neve ishim të bindur se duhet të bëjmë diçka. Por se do të jetë te verat të Lukës, fillimisht nuk e kishim idenë dhe ideja që do të jetë te verat të Lukës, edhe për simbolikën e verave të Lukës, ishte ideja e Mus Berishës. Për vendin ishte ideja Mus Berishës. Për ndryshe, ne ishim veç të gatshëm për të bërë diçka më ndryshe, ditë për ditë bënim diçka më ndryshe, dhe ajo ishte mirë sepse me 1 maj umblodhen, kam dëgjuar rreth gjysmë milioni njerëz, i kam parë një lumë njerëzish, është një ndjenje që sa herë kujtoj, trishtohem dhe fascinohem njëkohësisht, trishtohem për faktin se ka shumë më ndodhi diçka e tmerrshme. Fascinohem për faktin që ata ishin që a ditë ushtarë të gatshëm të na dëgjonin, ishte një popull i jashtëzakonshëm. Farë në fund të emisionit, sepse jemi në fund të emisionit Zonja Shala, keni një rast të veçanë që kam bet në memorien tuaj, i paharruar, si rast i mirë, i këndshëm gjatë pajtimeve të gjaqeve. Ndë një rast i veçanë, qofti prekshëm, që nuk të harron të kur, që është përfasus. Si të thuash, mirë një pikë shiu nga tërësia ti, ato i veçantë për vetë dinamikën, për vetë rrezikun, për vetë mrekullinë e faljes, pastaj është një rast ku i Zoti shtëpisë na tha, na priti mirë, mirë se erdhët, ishim me Ademin, ishim me Mervetën, ishte edhe dikush tjetër, mos ka bofsha Musa, po kanë qenë atë shumë raste, ju kërkoj të gjithve falje nëse ngatroj emrat, por edhe nëse thomë se ka qenë dhe ka qenë diku tjetër, nuk besoj se është ndonjë problem, por e di që Mirveta ka qenë pa tjetër, Ademi ka qenë pa tjetër, edhe dikush prej shokve tanë, a i tha, na mori me të mirë pakës, na priti burnishtë, dhe tha, nduhet kohë të rinesër. Ama vrejështë a i sësi, vrejështë ajo, nuk ishte e zakonshme me qenë aqë misor edhe me thonë hajde nesër ta falë gjakun. Si ishte diqka jo e zakonshme. Edhe neve shkun për të na bërë kafe edhe a i hymë të dilë të vrejështë ajo bota e brendshme që i përmenda. Edhe neve i thamë që a do të na japësh besë, ne do të rrimë këtu deri nesër. Dhe a i tha, nesër tha flasim, jo besë nuk ishte e qartë, tha jo besë nuk mund të japë, por tha nesër flasim, gjithësësi nesër flasim. Dhe na vajzat kemi qenë pika e fort dhe e dobët e odës bura, e fort se shpesher jemi respektu ma shumë, e dobët se shpesher javë kemi zonë pakës shtekun, që thotë populli. Dhe ne i tham, ati i tham, po tash është ora policore. Dhe nese ne dalim, jemi të rezikuar. Unë e kam pas pak një farë mjeshtrije me fjalme, pak me zonë njëri pak më angusht, po për të mirë shpresoj gjithmonë. Edhe ta shijaj, po t'ishin veç burrat, veç djemët, garant ju kishton, haqë se burrat levizin në këtë ko, po e marrë me mend, por ne ishim edhe dy vajza. Dhe aj,
Oh, qëfar sikleti, qëfar lufte, qëfar tensionimi. Dhe ishte oda ajo që ishte më e fort se sa hakmarja. Dhe ai nuk na nxori jashtë. Ka ora 4-5, mos afërsisht rreth rrethit mëngjesit, ai vjen brenda. E kishte pas një revole bukur të madhe, jo si ajo që përmendaj revolveri rus që bajmen, por një armë automatike, bukur moderne, dhe ai e nxori para nesh ulpo, kom kryqë, asë një herë nuk e arroj, edhe në cera ta plumbat krk, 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 pes. E di që i ka qitë tre para meje, edhe dy para mirë vetës, dha u qofti falër qaku. Kjo për, kam problem për zërin se jam eftofur, por sa herë thëm, edhe 100 herë me thëm, nuk e harroj asë një moment, asë një, do të kisha dashur të flasim një herë për njerëzit që kanë falë gjakun. Jo për neve që shkum të kërkojmë gjakun, po për ata që falën gjakun. Disë si, zonë e Shala, do të gjemë rastin dhe do të flasim për së cilin mundësisht që kanë falur gjakun, këte akt madhor, historik, një akt human. Ju faleminderit që ishi pjesë e misionit dhe mas. Mirë njësë pa fund për këtë rrëfime interesante që ndatë me shikusit tanë. Të ndruar miq, të ndruar miq, miru pafshim deri në emision në radhes, nga këtu studio gazetes dhe mas, që mund të ndisht një këtë emision edhe në kanalën në YouTube-ës, edhe në Facebook të portalit gazetes në fjalë. Ju falenderit shumë dhe miru pafshim.